Në hapësirën e intervistës së ditës, do të flasim në vijim për zhvillimet më të fundit politike, ose zhvillimet e pritshme politike, në një sezon që pritet të jetë mjaftueshëm i nxehtë dhe kur pritet që të ketë edhe zgjedhje. Sigurisht në 25 prill është data e dekretuar pak ditë më parë nga presidenti i Republikës. Kam në komunikim të drejtë për drejtë gazetarin Blendi Fevziu. Zoti Fevziu, përshëndetje. Atëherë, ndalemi fillimisht tek deklarata më e fundit që vjen nga kryeministri Rama, një deklaratë në fakt ose një thirrje, një nxitje që u drejtua strukturave të tij kur tha se synohet që në zgjedhjet e 25 prillit të merren 74 mandate, pra një mandat i tretë le të themi i majorancës aktuale. E shihni më shumë këtë si një nisëm të vërtet ose si një qëllim të vërtet të kryeministrit Rama apo që nuk i drejtohet thjesht strukturave, por i drejtohet më së shumti publikut? Po e quhet do ta është një qëllim i tij, padyshim që është një qëllim i Ramës, një qëllim që i drejtohet si forcave, si strukturës, forcës së tij politike, ashtu edhe qytetarëve. Për sa kohë që Rama ka shprehur ambicien për një mandat të tretë, dhe që nuk është gjë e re sepse një mandat të tretë ka kërkuar edhe kryeministri Berisha 8 vjet më parë dhe kryeministra të tjerë, natyrisht ai do t'i drejtohet duke bindur strukturën e partisë së tij dhe qytetarët që është i aftë ta fitojë këtë mandat. Praktikisht unë mendoj që ne jemi në një fushatë elektorale, në një parafushatë elektorale, po që ka vlerë në fushatës. Çdo deklaratë që do të dëgjoni tani dhe për ditë është një deklaratë që do shkojnë në funksion të zgjedhjeve të 25 prillit. Po, shumë është folur në fakt për ato sondazhe, nga të gjitha forcat politike. Kam fjalën çdo njerëz që është i përfshirë sot dhe që flet, çdo lider politik që flet, flet në funksion të fushatës, flet në funksion të votave të 25 prillit. Dhe kjo është krejt normale besoj në politikë. Po përsa i përket pritshmërive, duke pasur parasysh edhe sondazhet, ka shumë të theksuara për gjatë muajve të verës, sondazhe që nuk e nxirrnin dash mirë Partinë Socialiste përsa i përket pritshmërive në zgjedhjet e ardhshme dhe që duket se shqetësuan kryeministrin Rama. Ka ndryshuar diçka nga vera dhe deri tani? Para, unë kam parë një seri sondazhesh, të cilët për gjithmonë konfidencial, të pa publikuar, cilët janë shumë konfuz në rezultatet e tyre. Kështu që nëse ne nuk kemi një sondazh zyrtar, nëse ju më referoni një sondazh, unë do ju komentoja me shumë kënaqësi. Nëse ka një sondazh zyrtar. Do kanë qenë pikërisht sondazhet e brendshme ato më shumë komentuara të Partisë Socialiste, të cilat Partia Socialiste, mesazhet të brendshme të partisë, sondazhet brendshme të Partisë Socialiste nuk kanë parë, nuk kanë pasur asnjëherë mundësi dhe akses që ti shoh, nuk kanë parë as publikuar në një të tillë. Kështu që për sa i përket sondazheve unë nuk di të të flas dot. Unë di që të fitosh një mandat tretë është shumë e vështirë. Që të fitosh një mandat tretë duhet të kesh një argument, do të thonë e para duhet të kesh një bilancë qeverisjen e dy mandateve, e dyta duhet të kesh dhe një argument shumë të fortë për mandatin e tretë. Për sa i takon sondazheve, përderisa unë nuk kam parë një sondazh të publikuar, të flas në një kompanie serioze, qoftë partive politike, nuk flas dot. E qartë. Duke u ndalur tek një lloj le të themi bilanci që mund të bëjmë të kësaj majorance. Sigurisht që ka shumë për të folur, por ju personalisht, çfarë do të specifikonit një gjë të mirë, një gjë të bërë mirë nga kjo majorancë dhe një gjë të bërë keq, le të themi, nëse mund ta kemi një përkufizim tillë. Shumë simplicisht si pyetje, është shumë e vështirë që ti të thuash se çfarë është bërë mirë dhe çfarë është bërë keq. Në gjykimin tim tani mund të gjej shumë argumente ose mund mos gjej argumentat kryesor që janë, sepse duhet të jesh një analizë, duhet të shohësh premtimet elektorale, duhet të shohësh çfarë bën. Ajo që di unë është që në këtë mandat të dytë ne kemi hyr pas një premtim të mirëfillt elektoral. Ju e kujtoni fushatën e vitit 2017, e cila u bë me Dajrën, me tepsin, me gjëra të këtij lloji, por asnjëherë mbi gjërat reale. E qartë, duke u ndalur pikërisht tek majorancat, duke u bazuar pikërisht në këtë performancë të kësaj majorance, tek shumë shkelje të cilat vazhdimisht janë denoncuar veçanërisht nga opozita, por jo vetëm nga ajo, edhe nga shoqëria civile dhe kështu me radhë, gazetarët e tjerë, ka një sër nismash që ende cilësohen si jo demokratike. Ju si e mendoni? A mund të meritohet një mandat i tretë i kësaj majorance në këndvështrimin tuaj? Jo, nuk mendoj që meritohet, absolutisht jo. Por kjo nuk e ndal fare këtë majorancë si të kërkojë një mandat tretë, patjetër. Cila është analiza që ju bëni? Sa janë shanset në fakt për të fituar një mandat të tretë në këtë perceptim publik që është deri tani? Po nuk të flas dot për momente sepse perceptimi publik ende ne nuk kemi thash një sondazh konkret. E dyta duhet të kesh parasysh disa gjëra që vijnë nga eksperjenca ime po quaj politike. E para njëherë që një majorancë që një opozitë kryesisht këtu bien majorancat dhe nuk fitojnë partitë që vinë në opozitë.
që të bjerë i majorancë duhet ketë një opozit shumë fort. E dyta, duhet që përpara zgjedhjeve, të paktën 6 muaj përpara zgjedhjeve, avantazhi opozitës të jetë i ndjeshëm në raport me majorancën, sepse në fushatë dhe në javët e fundit gjithmonë ka pasur, domethënë nga eksperienca që kemi pasur, ka një fuqizim të majorancës, e cila ka më shumë mjete sesa opozita. E dyta, kemi parasysh një gjë, këto do të jenë zgjedhje që do monitorohen shumë ndjeshëm për të mos pasur 10 votës, për të mos pasur banditë dhe kriminalë që do interferojnë për të marrë votat. Në këtë aspekt, ajo që është e rëndësishme është krijimi i një fryme, që këtë do ta krijojë opozita, krijimi i një fryme entuziazmi tek publiku për të shkuar dhe për të votuar. Nëse publiku i thuhet vazhdimisht që votën tuaj do ja vjedhin, vota juaj deformohet, rrezikon që të humbet një mbështetje shumë e madhe e atyre votuesve që e konsiderojnë votën e tyre të çuar kot nëse dalin votim. Dhe kjo do ishte fatale për opozitën. E qartë, e shkruar kjo. Falënderoj për majorancën, majoranca është në drejtën e saj të kërkojë mandatin e tetë, të përdorë të gjithë format e mundshme, natyrisht tu përdoret qeverisja, përdoret aksesi që ka, aksesi mediatik që ka një qeverisje, të gjitha mjetet që normalisht një majorancë kanë në dorë. Dhe e dyta, duhet shohim dhe diçka tjetër, sepse ne jemi ndet pa qartë sot për sistemin që do vendoset. Do jetë me listat hapura, do jetë me listat mbyllura, do jetë me koalicione, do jetë pa koalicione, sepse këto janë llogari që në momentin e fundit mund të përmbysin rezultate që shkojnë nga 4-5%. Pra mund të japin në mënyrë pak, po quajmë fiktive, 4-5% më shumë apo më pak për një forcë politike. Për shembull, ne nuk e dim sot. Dim pak a shumë që Partia Socialiste ka deklaruar që do dalë vetme, por ne nuk dim. Partia Demokratike do dalë vetme, do dalë në koalicion me partitë e tjera, do dalë në një koalicion siç kanë qenë deri tani, apo me ndryshimet kushtetuese do dalë në një koalicion me një listë që ndryshon emrin, do jenë lista të hapur apo të mbyllura, do jenë në nivel të 12 qarqeve që kemi për momentin, apo do jenë në 4 zona, siç është diskutuar. Pra ne po lëvizim në një terren të panjohur. Deri tani ne flasim me dëshirë, por nuk mund llogarisht duhen bërë deri në 25 prill. Faleminderit që përmendët opozitën, se aty doja të ndalesha pikërisht në këto momente tek aksioni opozitar në vijim, por edhe tek ato pak deklarata që mund të lexohen në këto pak ditë. Pra brenda kësaj jave, kur duket dhe që kanë nisur, le themi, sezoni i ri politik, nëse mund ta quajmë të tillë, që sigurisht nuk mund të ndahet nga gjithë ato zhvillime të verës. Sa unifikuar është opozita në aksionin e saj, nuk do ta quaj apo të paktën në deklaratat publike? Po deri tani opozita ka një unifikim, është thuajse në një linjë e gjitha. Natyrisht nuk mund të i çosh të rresht gjithë partitë politike, gjithë të liderët dhe gjithë përfaqësuesit e opozitës. Nuk shoh ndonjë problem në unifikimin e opozitës. Kam dëgjuar zëra që po pretendon, dëgjova zotin Mediu që tha majoranca pretendon ti për çaj, kjo është pjesë logjike e zhvillimeve të përditshme politike. Ju e dini që ka dhënje, marrje, kontakte. Unë nuk besoj se ky është problemi kryesor i opozitës. Në gjykimin tim, opozita, dhe këtu besoj që Basha është duke ecur në drejtimin e tur, duhet ecë si një forcë që po shkon drejt pushtetit, jo si një forcë që qarabitet për të ankuar që majoranca nuk po jep atë që do. Pra pushteti fitohet dhe pushteti nuk dhurohet. Zgjedhjet fitohen dhe zgjedhjet nuk dhurohen. Dhe mbi të gjitha, nëse do të fitosh zgjedhjet, duhet bindesh qytetarët që i Zotit fitosh zgjedhjet dhe i Zotit ti mbrosh votat e qytetarëve. Shpresoj që opozita mos përsërisë më gabimin e vitit 2017, me 2019 me largimin nga parlamenti dhe me mos pjesëmarrjen në zgjedhjet lokale, që i dha një kosto që sot për momentin mund të jetë në zgjedhjet e ardhshme mund të ketë probleme, sepse një parti politike që dominon 61 bashki, natyrisht që ka pole pushteti, ne e dim shumë mirë se si funksionojnë zgjedhjet, që vijnë dhe nga pushteti lokal. Deri tani ka qenë relativisht i balancuar. Lënia e gjithë pushtetit lokal në dorë të majorancës është një gjë që duhet negocuar se si do të zgjidhet, sepse çdo bashki funksionon si një shtab elektoral i partisë që e ka. Në këtë rast opozita ka vetëm Shkodrën, edhe atë në sensin e kryetarës bashkisë, po jo të shitë bashkiak. Pra në këtë aspekt duhet parë që opozita duhet mos bëjë më, nuk i falet më asnjë gabim, dhe duhet shkojnë këtë rrugë që është nisur. Po e shoh Bashën që merret me premtime konkrete, merret me argumenta konkret dhe nuk po ankohet më gjithë ditën. Ankesat në momentin e parë duken sikur janë avantazhuese, po afatgjat janë problematike në elektorat, sepse elektorati dikë që i duket i pasigurt vetë dhe i pazotë për të përballur forcën tjetër politike nuk e mbështet.
Ju përmendët deklaratën e zotit Mediu, i cili ndër të tjera përmendët si një shqetësim çështjen e koalicioneve parazgjedhore dhe i bënte thirrje Partisë Demokratike që të mos hiqet dorë ose Opozitës Bashkuar që të mos heq dorë nga çështja e koalicioneve parazgjedhore, që tashmë mund të thuhet se është një çështje e vendosur. Sa e penalizon fakt opozitën kjo çështje, fakti që nuk do të mund të organizohen? Jo, nuk mund të kalkulohet këtë moment se nuk e dim deri në fund, ka shumë panjohura se do shkojë deri në fund. Fushatë, thash edhe një herë, listat hapura, listat mbyllura, do shkojnë me një listë apo jo, në sa rajone do ndahen derisa mund të jenë të hapura listat. Pra është një akoma një e panjohur e madhe. Nuk ta analizoj dot këtë sepse është shumë e vështirë të thuash për momentin. Natyrisht që ajo që ishte, pra sistemi që ishte e avantazhonte më shumë opozitën sesa dalja me një listë përbashkët. Por ke parasysh dhe një gjë, se un kam një eksperiencë 30 vjeçare, nuk mund të komentosh çdo deklaratë që bëhet në politikë, se ka shumë deklarata që më shumë sa publikut i drejtohen një apo dy personave të caktuar. Pra janë më shumë mesazhe të koduara sesa shqetësime reale. E qartë, si e shini ose si e parashini se do të jenë fakt muajt e ardhshëm politik? Por duke pas parasysh të faktin që ju thoni që po? Më interesantët që nga 2013-a në gjykimin tim. Do të thotë shumë interesante sa zgjedhjet 2015-s, 17-s dhe 19-s. Shpresoj shumë që të mos bëhen gabimet e 2017-s në zgjedhje, dhe do jetë një fushatë që nga eksperjenca ime, vendosja e votës, pra vendimarrja e votuesve në masën tërësore të saj plazmohet ose ngjizet deri diku nga fundi i shkurtit, janari i shkurtit. Nga shkurti në vazhdim mund të ketë një ndryshim vogël 2-3%, por nuk përmbysen dot rezultatet ndaja. Pra që do thot fushata që ne jemi mësuar të shohim dhe bindja që njerëzit ndryshojnë mendjen në 30 ditë të fushatës është e gabuar dhe ka rezultuar gjithmonë fatale në këto 30 vite në Shqipëri. Betejë reale është nga sot deri në fund janarit. Nëse në fund janarit, fillim të shkurtit, sondazhet asaj kohe do ta tregojnë realisht se si mund të shkojnë zgjedhjet. Që nga ajo kohë deri në zgjedhjen, lëvizjet mund të jenë në përqindje shumë vogla. E qartë. Dhe jashtë kësaj teme, zoti Fevziu, përpara se të përfundojmë së bashku bisedën, mendimin e regjisë do të transmetojmë disa nga pamjet që janë transmetuar në emisionin tuaj. Është vërë tashmë që prej disa javësh, disa puntatash, jeni fokusuar tek promovimi i Shqipërisë. Pse kjo zgjedhje dhe veçanërisht me nisjen e sezonit të ri kur pritej edhe që të nxehej, le të themi, debati politik edhe në emisionin tuaj? Debatin politik duhet ta nxejnë aktorët politik. Unë nuk mund të bëj debat politik kur aktorët politik janë secili në pozicionet e veta. E dyta, kjo nisi në fund sezonit të shkuar për arsye të pandemisë. Shumë prej personave që unë kam njohur ose kontakteve në rrjetet sociale na kërkuan një lloj promovimi të po e quaj të zonave turistike të Shqipërisë. Mundësi promovimin e nuk kishim, kështu që vendosëm të ndërtojmë disa dokumentar për të thyer pak dhe atmosferën shumë të rëndë që pasoi pandeminë rreth 3 muaj me të njëjtat lajme, me të njëjtat qëndrime, me gjithmonë me problemin e COVID-19-s dhe ndërtuam 4 itinerare turistike. Në atë kohë, përfaqësuesit e disa qyteteve, po flas njerëz shoqërisë civile, guida turistike, njerëz pushtetit lokal na kërkuan për disa qytete të tjera për të bërë, pra për të shkuar dhe për të bërë. Mirë, po kjo është që ti të promovosh gjithë qytetet është e pamundur. Kështu që vendosëm të zgjedhim 4 qytete nga Shqipëria dhe 3 nga në Shqipëri, në shtetin shqiptar dhe 3 qytete shqiptare jashtë për të bërë një buket me qytete që kanë dhe një histori dhe natyrisht vlejnë për turizëm. Do kisha dashur ti kisha bërë çdo qytetit të Shqipërisë ose çdo zonë të Shqipërisë, por ju e dini shumë mirë në televizion, këto janë emisione më kostoze se emisionet e studios, ti do ngrihesh me staf, do kesh penzime, do kesh gjëra të tilla, kështu që nuk nga ana po e quaj edhe e mundësisë fizike që ti duhet jesh, duhet xhirosh 2-3 ditë në një qytet dhe pastaj të vish, ka qenë pamundur. Kështu që gjatë verës kemi xhiruar për 7 qytete, duke menduar që në shumë prej qyteteve të Shqipërisë ku ti shkon, e prek jetën reale shumë më mirë se sa e prekim ne në studio televizive. E ndjen vështirësinë që kanë, i ndjen sikletët që kanë ata njerëz, e ndjen se si punojnë nga mëngjesi në darkë për të mbajtur ato biznese të vogla, atë turizëm të vogël, dhe mbi të gjitha aty zbulon se sa shumë njerëz ka që e duan qytetin dhe vendin e tyre. Nuk ka se si të mos ndalemi pak për të komentuar ndjesinë e kënaqësisë teksa shihet kjo video veshur me kostumin popullor zonës Gjirokastrës. Ishte në Gjirokastër, në fakt, u shkova në një zonjë e cila prodhonte kostume popullore për kënaqësinë e saj dhe për turistët dhe më kërkoi ta vishja, e vesha, më duka që e bukur. Video është me slow motion, është me ngadalësi, por ndjesia ishte e bukur. Vetëm ajo gjë që ishte e vështirë ishte që ta vishje, duaj shumë kohë.
Dhe sot mendoj që ata që i kanë veshur, atë kohë që i kanë përdorë deri në fillim të shekullit 20, visheshin njerë dhe zhvisheshin në darkë, se nuk besoj se visheshin zhvishesh dot me të. Ishte shumë shumë e vështirë. Megjithatë, të jep një ndjesi të mirë, ku sheh që Gjirokastra është një qytet, me që Gjirokastra ishte këtë javë, se javën tjetër do jetë një qytet tjetër, me shtëpi gigante që tregon një lloj kamje të Shqipërisë, me një lloj historie. Fatkeqësia e madhe e Shqipërisë ka qenë periudha e regjimit komunist, që ishte një mizerabilitet i vërtet, që ishte një shkatrim i gjitha vlerave tona, ishte një shkatrim i historisë son, dhe sot ne vazhdojmë ende të buajmë, po quajmë rënimin moral, historik, po dhe emocional, edhe emocional, që Shqipëria pati në kohë të komunizmit. Zoti Fetiziu, ju falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit ju.